Në vazhdim juftoj të ndiqni disa fakte interesante. Marrëdhëniet monogame ekzistojnë gjatë gjithë mbretërisë së kafshëve. Duhen deri në 4 minuta për të vendosur nëse dikush ju pëlqen apo jo. Kur dy të dashuruar vështrojnë sytë njëri tjetrit, ritmet e zemrës së tyre sinkronizohen. Të bjeshtë të dashuri ka efekte neurologjike të ngjashme me ato të kokainës. Përqafimet lëshojnë qetësues natural. Edhe shikimi i një fotografie të një personi të dashur mund të lehtësojë dhimbjen e njerëzit. Njerëzit në të njëjtin nivel atraktiviteti kanë më shumë të gjarë të përfundojnë së bashkull. Thyerja e zemrës nuk është vetëm një metaforë. Të menduarit për dashurinë dhe seksin ndikon përkatësisht në krijimtarinë dhe në mendimin konkret. Dashuria është vërtet gjithçka që ka rëndësi. Do të duhet vetuar për lajmet e fundit, bëni subscribe kanalin e